Shikosh ndëruar, kthehemi përsëri në bisedë, jemi me zotin Gjetoj Vezaj. Unë e pava se tek një ish kongresist me origjinë shqiptare, Arbreshe, si ishte Dio Guardi. Ky ishte një gjendje me bëma shumë për çështjen tonë kombëtare, se duhet një njerë profesionist që merret me këtë. Ti, për mua dhe për këta të tjerë ishte më vështirë të punojmë 7 ditë të javës dhe të merrem me çështje të tilla, duhej një njeri individualisht që të merret posaçërisht me këtë. E kush e di dhe më mirë këto mundësit që ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës përveç Dio Guardi. Me gjitha te, pra këse prap, ne kemi, nuk kemi qenë gjithmonë kompak dhe kur, dhe në ka kaluar, thot, mi se Durhami, thot, popull shqiptar, kur s'ka qenë kompak, se t'kishte qenë kompak, s'kishte pas armik, që ka të bënd. Gjithmonë kanë punon në nënë klanore, fisnore dhe asniherë në mënyrë shtetrore. E kjo është që ajo pengesa jonë që neve do t'na pengoj edhe në t'ardhmen. Kjo ndodhe edhe në Malësi, edhe në diaspor, edhe në gjitha qytete dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në Maqedoni, ku janë shqiptar, dhe në Kosovë, dhe në Shqipëri, kanë përjetuar, kanë pa pak a shumë këtë aspekt. Di të them se me ligë qytetare shqiptare amerikane ka arrit dhe është bë shumë këtë aspekt për të internacionalizuar çështja e Kosovës, e shqiptarizmit në përgjithësi. Më vonë, me ardhjen e LDK-s, Lidhjes Demokratike të Kosovës, me zgjedhjen e liderit Ibrahim Rugova, që unë kam respekt dhe mirë njohje pa mas për këtë gant të Kosovës, se thëmë e plot kuptimin e fjales, se deri atëherë, unë kam gjenë pjesëmarrës në 68 në demonstrata që janë bënë në Prishtinë. Më kujtohet fare mirë, në orën e gjuhës shqipe, në ora 3-4 pas ditët ka qenë, kur në për altoparlantet e ndëgjuhëm, thot kushdo që është me profesorin e klasës drejt për në qytetë. Nuk e dishim se çfarë ka ndodhë. Atëherë ka qenë historiani i jonë, dhe me thanë që ne mori dhe kemi hynë e qytetë, kur i kemi pa, dhe me thanë turmet e njërë, cisternat me ujtë u shpërnda, kemi pa flamurin ku qëzi, kërkesat, vetë vendosje, femi pushkodhi, ishte historiani, tha vlazën para, thot vlazën qytetarë, gjithë normalistat u futën në radhën dhe demonstrusvet. Dhe ma vonë me kujtohet fare mirë, një ndodhje që ndodhi pas ten ka dulën në për qytet, nuk i lejnë jonin dy njërës me ne izbashkut dhe i arrestuan dy normalista ton, di se kush kanë qenë personalisht, ishte Kadri Bedriu dhe Sadik Osmani. I arrestuan, nxënësit e normales protestuan dhe nuk donin të vazhdojnë mësimin, pana i liruan nga burgu, erdhën gjithë organet shtetënore, organet krahinore të Kosovës dhe bom mbledhje në sallën e shkollës. Drejtorin atëherë nuk e shqyqot dhe kush fare, fjalet e femi pushkollit i mërshin për para, këta nxënësit u nisën për në qytet, në Tokbaçet u hinë për aty e shtëpia e Fadil Hoxhës, aty ishin policat me mashinë dhe me gjitha, ka dalë femi pushkodhe dhe ka dalë. Kthehen një vëllezër dhe thotë edhe njëherë do bisedojmë, pa i liru ata dhe unë do vi përsëri. Organet gjithë e bojnë që i liruën prej burgut, i kanë pru në nxënësit, atëherë kemë vazhdu mësimin. Dhe shdeshta me të thënë se kjo është një përjetim që unë e kam përjetuar është e vërtet që ka ndodhur. Me gjitha të, ndeshta të thëmë, me lidhjen e demokratike të Kosovës, atëherë nëse ke folur një fjalë për flamur, nëse ke fol për Shqiprin, bashkimin me Shqipri, ke fitu dajak, ke fitu plumë në kokë, ke fitu burgimin, gjitha këto ishin të mohushme, pra nuk ishin të drejt me kërkua. Me arjen e LDK-s, pra, bëhet e mundshme një organizim profesionist me mbrojtje ndërkombëtare, ku kanë të drejt, me kërkue të gjitha drejtat në përmes paqes, jo luftës, por në përmes të faqës. Kjo ju ka mundësu që të kryohen degët e LDK-s anën banë Kosovës,
anë në mbanë Evropës, në përgjitha shtetet Evropës. Edhe këtu u formuan degët e LDK-s, pra u bani trupi organizuar në nërë profesioniste për të ngrizanin, për të ndihmuar çështjen e Kosovës, gjatë që u konorzua me pavarësinë e Kosovës, ishte prezidenti Rugova, u bëj çdo gjë mrekulli, tani e kanë vetë shqiptarët, tash e kanë dorë, ata të bëjnë, dikur Kosova ishte hambari i Jugoslavisë, bande gjithë Jugoslavinë me bukë. Sot, është ma lehtë të organizohet. Me gjitha te, unë kam qenë kryetari i Legës të Lidhjes Demokratike tu në Detroit. Pastaj, në këtë periull, ndollin këtë gjëra që ndollin në Shqipni, kam marrë pjesë drejt për drejt në demokratizimin e Shqipërisë, me ishë prezidentin atëherë, Sali Berishën, kryeministrin më vonë, kam marrë pjesë me Azem Hajdarin e ndjerë, kam marrë pjesë me Arben Imamin, fshatën fshatë, qytetën në qytetë, në përgjitha trojet e Shqipërisë, duke propagandua demokratizimin e Shqipërisë. Ma në fund u konërzua me fitoren e madhe me 22 mars të vitit i 1992 në Tiranë, 200.000 veta ishin të Alpran, e treguën, dhe me thënë, u bë një hapi matutejshëm për unifikimin e trojeve tona. Sot e kanë shteti, të shofin se çfarë mund të bënë. I uroj sukses të mira, unë dhash u ktheva në një vend që edhe mosha ka bët vetën e bëjnë. Jam njeri që s'kam qef të dalë në pahë, me të thëndë vërtetën. Jam njeri që du kombin dhe atë dhe unë. Nëse për pozicion njerëzit u rejnë një një tjetër me bënë pse u patriot, atër ma mirë të ri një anëshëm se të bëjë si konkurent atyne që duen të dalin në pa. Kjo është realitet dhe vërtet. Me gjithë zemër, me gjithë shpirt. Në që se ka mundësi që fjalla ime, punave, primetaria ime, shkonë mirë në favorit të kombi dhe të popullit dhe sot e kësaj ditë dhe jetën do të aflijoj për çështjen shqiptare. Por jo si person të ngritën dhe të rrasë gjoksin. Si kur të paret e mi që vunë kombin para vetë vetës edhe unë dhe jenë gjithë një të armën. Unë, Zotin Gjetoj, ja bëra të pytjen që kini qenë aktiv dikur dhe kini urur atë tempin, sepse këshu si juve ka shumë njerës, për arsyet cilat edhe u zhidhen, sepse Kosova fitovi pavarësin, Shqipëria fitoj demokracin dhe nuk ka me gjeret mdoja madhore, por mund gëni gjë bashkimi i Kosovës me Shqipërin dhe gjithë trojeve shqiptare këtu duhet të përqendrohemi pak për të ardhmen për ta çuar në vend. Pa, që do të thotë që juve nuk keni dalë në pension për të kontribuar për çështjen në barë kombëtare shqiptare, pasi edhe emisioni që folëm së bashku sot në pamarsisë se i kushtohet fisit i Vezaj, por edhe kontributi i fisit i Vezaj për çështjen kombëtare shqiptare ka qenë edhe është. Juve edhe shumë të tjerë që janë si juve në komunitetin shqiptar në Amerikë, për fat mirë ka shumë, do të ju bëja thirrje që vazhdimisht të jenë aktiv, ta thonë fjalën e tyre në media, ta thonë fjalën e tyre në për dëbime të ndryshme, për organizime të ndryshme, sepse keni eksperiencën e punës tuaj edhe unë ju falenderoj jo vetëm për emisionin që folët sot këtu, nuk e quaj si diçka personale, që ju folët për fisin i Vezaj, pasi unë thashët e vlerën e përgjishme, sepse ditë e tera përbet nga pjesë të veçanta, dhe një nga to vlerë është dhe gruda, dhe fisin juaj, sigurisht ju si kini thënë gjitha për fisin i Vezaj, ndaj edhe fisin juaj i Vezaj du da koptojat, edhe të qofë se dikush tjetër nga fisin i Vezaj. Ka diçka për të shtuar? Mund t'i shtojnë kësaj gjë. Unë besoj se do dalin librat në të ardhmen të shkrua ma gjënësisht në këtë aspekt. Nuk deshta të zgjanohëm tepër në këtë mënyrë. Shkurt, nërë të qartë, ato që ka është realitet, tentoj t'i rri sa ma afër realitetit dhe sa ma larkë botës pa ideale ose gënjeshtrës. Dhe me thënë këtë aspekt. Do të shofim, të ashti ti e ishkëllqyër, gjithmonë ke qenë, dhe thunë, një mirë njëzë e punës uaj që veproni dhe bënin komunitet. Edhe këtu ka kushit meret me këto gjënat, ashti ata që janë paka shumë ma në moshën, ma të shuot që mund t'i dedikojnë, shdo gjë favor të kombit të atë dheu.
Kupton? Gjithmon... Unë do të apërgraj me ato mundësit e mija sa do që t'jam në gjendje. Sa... Brezat e rinë do të kuptojnë se gjithmon ka qenë dhe do t'jetë fjala me vlerët moshuarit, pa marë si se kanë hyrë internetet, kanë arrur mjetë të tjera elektronike, kjo nuk ndryshon gjë. Është mënyrë komunikimi interneti, por mençuria ngjelet gjithmonë tek moshuari dhe kudo në botë moshuarit i respektojnë, se të mos peshën e fjalës tyre, janë fjalë me peshë e të moshuarve. E ndaj unë... Juve, ju falenderoj, që ishit në bisedë sot së bashku, dhe me shpresë se shikusit, e veçanërisht ata që janë të interesuar për të mësuar historinë shqiptare, kanë marë informacionet të vleshme sot dhe eftoj një kosisht edhe shumë shqiptarë të tjerë të trejave të ndryshme të cilët kanë historinë e familjes tyre që janë me vlera kombëtare, shqiptare që kanë, nuk janë shkruar në histori ose janë shkruar po jo plotësisht ose jo rregullsisht, janë shkruar me gabime të vinë emisionin ton historia shqiptare dhe të rëfejnë pra atë histori të pa ditë dërë tani të ndërrua të rëshikuas e parendro dhe njëherë në emrin tuaj, Zotin Gjeto, dhe mirë ta kofshim në emisionin e radhës Historia Shqiptare. Kam dashur më me apë, ku më nje dhe guri thapë. Kam pasur shtëpi, ku kam njojtur Perëndin. Shit.